Ky kongres i sotëm është i tillë, sepse ne jemi partia më e madhe e gjithë shqiptarisë. Ne kemi përgjegjësinë e madhe politike të një qeverie që po bën punën e duhur për Shqipërinë që duam. Shumica e shqiptarve ka sot bindjen e përforcuar se ne jemi e vetmja forcë politike që mund qeverisë vendin duke siguruar stabilitet ekonomik, drejtësi shoqërore, rritje të mirëqenies qytetarëve dhe një të ardhmë të sigurt në familjen europiane. Ne po qëndrojmë besnik angazhimeve të marra para shqiptarëve dhe duhet me patjetër të rimarrim besimin e shumicës për një mandat të tretë qeverisës në zgjedhjet e qershorit 2021. Ne jemi vetmja forcë politike që mund të ofrojmë modele të suksesshme të qeverisjes vendore në shërbim të komuniteteve me vëmendjen për njerëzit. Në zgjedhjet vendore të 30 qershorit, jo vetëm që ne duhet të rikonfirmohemi në të gjitha bashkitë ku shqiptarët na kanë dhënë nderin dhe përgjegjësinë për të shërbyer deri tani, e ku rruga e ndryshimit është e hapur dhe e prekshme, por ne duhet jemi fitues dhe të fillojmë ndryshimin edhe në bashkitë që kanë mbetur peng i kundërshtarëve tanë. Sot pra është dita e ndezjes motore për të fituar në të 61 bashkitë e vendit. Jemi po ne, ata që duhet të adresojmë boshllëkun që na ka lënë në jetën politike të vendit mungesa e një opozite konstruktive, e cila në papërgjithshmëri të plot politike ndaj vendit u mundua të përpiqet për të sajuar një ngërç artificial tërësisht një anshëm pas braktisjes së mandateve në kuvend. Ne la lind detyra pra të përfaqësojmë pa asnjë dallim shumicën e gjithë shqiptarëve që duan të ardhmen e tyre në një vend normal europian, me më shumë mundësi punësimi, me më shumë të ardhura, më shumë oportunitete për gjeneratat që do të vinë. Edhe pse në agjendën e sotme ne ja kemi dedikuar tërësisht qeverisjes vendore dhe zgjedhjeve të 30 qershorit, gjithmonë kongresi i partisë tonë ka qenë një moment reflektimi për çfarë kemi bërë, për çfarë duhet kishim bërë dhe çfarë duhet kishim bërë më mirë. Partia Socialiste sot është e vetmja forcë politike moderne në Shqipëri, pjesë e të majtës së re europiane. Ne kemi ditur të zhvillojmë, pse jo, dhe ta ruajmë karakterin demokratik të partisë tonë, të sprovuar ndër vite, por edhe natyrën reformiste. Koha që jetojmë kërkon që partia ta rimodelojë strukturën e vet, ta përshtas atë me të njëjtën shpejtësi sikurse ndryshon çdo ditë teknologjia. Është e domosdoshme që ne ta vijojmë aksionin ton kombëtar për rritjen e mëtejshme të antarësisë, konsolidimin e reformatimit të organizatave socialiste drejt një partie me më shumë balancë gjinore, më shumë treja të rinj të antarë të partisë sonë, si dhe përsosjen e mëtejshme të sistemit të informacionit brendshëm për të siguruar bashkëveprimin sistematik brenda një dite të vetme mes të gjithë niveleve të organizatës tonë, nga antari më i thjesht deri tek kryetari i partisë sonë. Derim tani, ky aksion i filluar në shtator të vitit kaluar ka sjell në Partinë Socialiste më shumë se 11.000 antarë të rinj, vajza e djemtë të rinj, profesionistë nderuar në sektor ndryshëm, duke përmirësuar ndjeshëm raportet gjinore e moshore në 4.739 organizatat e Partisë Socialiste. Nga ky kongres, sigurisht ne do të dalim edhe më të motivuar për të vetë përmirësuar edhe më tej, qoftë në strukturë, qoftë në burime të reja njerëzore. Dashur delegate, delegatet Partisë Socialiste, ne nuk duhet harrojmë asnjëherë se partia është e vetmja urë lidhse mes grupit parlamentar, mes qeverisë, kryetarëve të bashkive, me njerëzit e thjeshtë e të zakonshëm në çdo komunitet. Partia në territor pra është garancia e mosharresës për asnjë ditë prej nesh këtu lart të atyre atje poshtë. Prandaj do t'ju lutesha një duartrokitje të merituar për çdo socialiste, çdo socialiste që nuk është sot këtu me ne, por është pjesë e kësaj partie të madhe, për gjithë ata që kanë kontribuar ndër vite dhe për të cilët e kanë bërë Partinë Socialiste forcën e vetme me orientim të spikatur progresist në Shqipëri. Dashur delegat e delegate, sigurisht që ne i fituam zgjedhjet e vitit 2017 me një rezultat spektakolar dhe na dha mundësinë që të qeverisim të vetëm në këto 4 vite. Dhe unë duhet ta them sot në emër të këtij kongresi se ne jemi të gatshëm për çdo lloj dialogu parlamentar, politik, shoqëror, i cili mbetet e vetmja zgjidhje dhe duhet të jetë vetmi instrument i promovuar nga gjitha forcat politike në favor të vendit dhe qytetarëve.
Kongresi sotëm ndez motorët për zgjedhjet vendore 30 qershorit dhe për fitoren tonë në zgjedhjet përgjithshme të qershorit 2021 me kryeministrin dhe kryetarin tonë Edi Ramën. Lejoni edhe njëherë t'i falenderoj të gjitha partitë socialiste, socialdemokrate që sot janë këtu. Në pamundësi për të kohës shkurtër, ne gjatë kongresit do ndjekim vetëm përshëndetjen e presidentit Partisë Socialiste Europian, miku ton Sergej Stanishev, dhe sigurisht të gjitha përshëndetjet e tjera nga kryetar partia apo kryeministra të Europës do t'u shpërndajmë mediave për të kursyer kohën e vyrë të kongresit. Dashu delegat e delegate, rendin e ditës e keni përpara. Kush është dakord me rendin e ditës të kongresit? Miratohet. Atëherë më lejoni t'ju them që kongresi përbëhet nga tre panele, nga tre seanca. Seanca e parë është dedikuar tërsisht bashkëqeverisjes me njerëzit dhe për të kaluar më njëherë në këtë pjesë të parë, do doja që të ftoja dy koleg, Erjon Braçen dhe Tilda Gjonaj sigurisht, edhe një grup madh të atyre që janë alianca jone vetme, njerëzit e zakonshëm e të thjeshtë i vendit që kanë përfituar nga ky proces i bashkëqeverisjes.